diría que me enamoraría aquel día, aquel día. Emisione të Big Music Show, ku kemi musafir të ndryshëm të cilët do të garojnë për çmimin e madh prej 5000 eurove. Këtë javë dua t'ju tregoj diçka paraprakisht që një prej rubrikave kryesore që ka qenë rubrika e fundit TV Show, këtë natë do të ketë ndryshime. E po nuk do të ishte edhe Big Music Show, po mos kishte erisi kohë pas kohë. Kur vjen koha për atë rubrikë, shohim se çka është mbrapa saj dhe çka do të na shoqërojë në atë kategori të fundit. Po fillimisht mlejoni që të ftojmë musafirët që të garojnë sonte dy ekipe të ndryshme ku njëri prej tyre do të shpallet fitues. E deri atëherë shohim se çu kemi rrjedh komplet emisione. Fillimisht po duam të ftojmë ekipen në anën time të djathtë, një treshe që besoj se shumica e juve e njeh. Një Roma edhe një Kujetina, që është jeha dhe bashkë kolegë. Bashkë në të vila e dina që është funksionon këtë farë puna. Mi më rama dhe mirë sartë. Mirë se ju gjeto, alim tirit. Që është jene? Perfekt. Në zbonë mua në kua? Ja, asë njëherë. Po du me njësë për e te e fjorë me të pytë kështu fillimesh për pjesën e muzikës edhe këtë vetë 2020-ës që një formës e tjetë nuk ka marrë në qafë. Po me thot drejtë, po më do këtë krejtë, na ka marrë në qafë. Edhe një vetë. Në ka morë në qovë. Ero. Zë njëri që qyshe. Qyshe depinon. Unë dhe me dhe. Unë dhe me dhe më njësë për vetë vetës. Muë, faktikisht, unë ka, jo që financiarisht normalisht, aja kuptohet, po kështu, me dëvërtet e këmë shiu këtë verë. Jam knoqë, këmë bo selfie, fotografi, këmë postu, në për rjetë sociale, këmë debatu me fonësat. Perfekt. Do me thonë, një pushim shumë një. Një pushim i detyrushëm që ju ka... Sinqerisht, më ka pëlqy. Shqyqër. Po të vesë kështu për muzika, jetu bu diçka saktume, diçka tre, ma si tash veqe ke pjesa pushimi që ju ka detyru me pas pushim, o në është ta keni mujtë dhe me punu diçka, se e përket pjesë... Me thonë drejt, Vlorian i kam tri kongë, që janë tu punu për mu, po asë një nuk është të përfundume, po shpresoj që tash frikë, do me thonë janën du të me përfundu pa tjetër edhe me videoklip, që ato për fillim e tani tu po të bo. Hajde, okej. Ta shofim që shpushka. Okej, Asim, që ke punët? Më lovë? Më lovë? Jo, që është krasin që është në një mësugurë. Që e nga ka morë në qafë. Kena në një. Që është pa temë në një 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 këtyre ditëve dhe me thonë, para në dy muje e këmë lancu albumin, me dhe të kongë, nga më plak, treshin, në ndryshë që i thamë në Rambo treshi. Rambo treshi, qështë mirë, mirë u pritë, mirë ashtë të u pritë, dhe me thonë, se unë e thamë shpeshë, kërë e banë një kongë, është pak më kalaj me menagju, se është vetëm një kongë, po kërë i ki dhe të kongë edhe i lancën dhejtat për njerë, është pak më normal, menagjimin dhe pak më shket me kopë, kështu, po më përgjësi mirë, ka fillu ka pak mu liru, sane, po kruina që të në për koridore, sa lovën e ka po mujna. Po mujna lajtë. Po. A me rëndësi, sa mos me haru... Po, me s'naru zanatin. Normalisht. Që t'ka? Qështje? Mirë. Qa ki pun? Mirë. Me jetë mirë? Shumë mirë. Të e pas parasysh koha pandemis pak nga ka stopu në disa qështje, mirë, po puna jonë ka esë e na gazetarët e kena pas punë që duhet me, mos me pushu për ndryshe, si që tha edhe Flora. Shqyra kena punu vazhdimisht, ka esë mirë, shqyqër me shëndet, jemi mirë, edhe rastët tashmë ka në rënë, kështë. Edhe mirë, jo që vloku djetë njëri që këtë bëjmë me gazetari, trapa, tapa, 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 këtë fjallë. Se nasë ditë me fule, që përë Nuk e pakar ka darmëre. Ka se lip na i konë, lip na i konë qëllën. Hajë se unë me knus di. Unë me pull di, oma. Do me dosë të cili ka. Ja, po të shkru. Jezë me qëto di. Endome. Po. A keni menu në he, në i amën cilën këshë me quit ekipën e juje? Po. Se di, nashta të e përshtat pak me kohën është Power. Power? Po. Oke. Të sheshme do me thonë. Sheshme. Në treshe dhe sheshme. Qa këshë bonë se këshë marë pas njave? Treve për nave, tre të 5.000 euro i takon ekipet. Okej, shumë një përshim dikon. Dikon. Okej, nësë veç i mërme. Po. Okej, përveç juve, së unë të gjenë dhe kundështar tjerë. Këshon shumë shumë të rishë. Nuk e divë, për atos kësha me garantu që atë shpejt. Mimë rama dhe mirë sërtë. Mimë rama dhe mirë sërtë.
Kolektet u thanë që një formë ose tjetër një ka paralizu këtë 2020 asaj përket aktiviteteve të juaj përditshme. E di që dhe shumë janë angazhuar sa përket mbrëmjeve live si qofshin ato nëpër klube, pabe, dasma, hëngje, çfarë dhe unë kret këtë farë formatin. Sa ju ka kushtuar që kjo verë me minus? Me kalkulu nuk... Me shifra nuk... Asë që logaritët, sa është ajo mungesa e onës profesionale, normal se na kemi punë dhe profesion që edhe zakonisht, si ku çdo biznes tjetër që varët prej një punës dë vetë, edhe na do më thonë e kemë që profesioni muzika, nuk është hobi ose, për ta më varëm e pisaj. Që që në ka mungu ma shumë për në mungon skena publiku, edhe normal edhe ajo pjesa kryesore që është stojnë ona financiare që në mbjetojnë për isaj punë. Po, kjo punë ka ploj këtë botën, kështu që nësë përkem qëka me bunë këtë partë. Së përkena ka me ikë? Yes, së përkem qëka me bunë ma shumë. A ke bunë me muzikë diçka gjatë saj kohës? Une, që të kam në Instagram, une të kam pa për njështë në shtë nuk. Une bunë shumë real, diçka shumë private, një numër shumë i vogën në shtë 22-30 që kanë pasë veç kështu familjarët që kanë dashtë rrëtingusht, ku gjithë diçka mu të pru rrëth numërëve të mlaja, jo jësë. Vesh shumë të pak të kanë qina. Ishala pëllëshojnë apo këthejmë normalitet. Ishala, ishala. Frontin. Qëshje? Mes. Kujeve mes. Qave kujete. Qëshjeve mes. Mes grande, apo? Po. Qëto sak titule. Apo në spjegon qëka ko të bëj këj titule dhe qëka kime përfatsu të Kosovën tash e tutje? Është eventi më i madh i paqes, që këtë vit u vendos më mbajnë Venezuelë, edhe si pas fotove, jam përzgjedhën me shku me përfaqësu Kosovën atje. Apo mahët? A s'pe unë u lënë pandemija, që shka më majt, a ka nëjë farë eventi, a kanë caktu në esens definitive? Po e patën caktu një herë me 25 të tonë më mbajt, po qëta shë kanë shty, edhe jem të prit prap me e-maila me në lajmëru kur mbajt cakt. Po alo, një datë nuk e kam vendos. Një datë të vendive nuk o bo. Ok, në rëci të resimes, qështu? Tira të bohën, kur të bohën, të e gatshmeje. Kur të më thiren, po. Valion, mi mrama. Mirë se jetë. Mirë se jetë. Rokë, emision, po, në kogja një kogja zotë se mi po. Shqyër, do me thonë, shqyër që ju mirë. Youtube-u me ju bashkumë. Prej shpunë veç ta përshëndesë. Ma se s'ka pandemine të duhen. Shokt mirë dhe se më pasin një kod gata e raj, emisioni buni bashkë. Qikë, jo, amo, emisioni rajin apo se në kod gjasin apo? Distanza, po i këna këshu testet. Mregull jene, mregull jene. Asim, dena në të lashtet unë. Të i valjt kemë sot. Me muzikën... Tanat ga pak. Qysh po hecë? Minë, se... Kur ma mirë, plët dosë. Kur ma mirë, aha? Êshtë spjegimi njajtë, si vjetë, krejtë e kena djetën përgjizhe kështu. Po, a jetë u botit diçka, të kryu diçka, të punu në diçka, të saktu me? Une jam edhe pjesë një studio në Pej, cita quatë VD Sounds, jam une me Valdrinin, me shokun tim. Fatë mirësisht që e kemi pas studion si vjetë, edhe kemi pas kohë ma shumë sekur, edhe kemi punu, ka projekte, jo veç për veti, po edhe për tjertë. Fatonit i kom jetë bërës një, po... Jesë në fund, po s'ka lidhje, nuk e... S'ka lidhje, se këna kështu të pakatë. Nuk e kom mundu për atë punës. Për gjësi, jena ngushtlu me këtë pjesën tjetër të punës, edhe kjo është muzikë, po... Jo, na i profet shumë i madhë, se na i fitim shumë i madhë si vjetë, se do duf mirë kuptu dhe kolegë. Mirë po, mirë. Për gjësi mirë, me shnetjen akon mirë. Qaj, me rëndësi, për tjera të mas ne bonë, që shdo që të bonë. A kërë vendos një jamën për ekipën e juj? Fronti në emrën. Fronti. Kanë vendosat me më respektu. Fronti ose... Fronti. Do me doni kanë dhënë për parësi, dhe të mëstamën që kanë në ekipë. Okej, Fronti. Po. Edhe Power.
Sonë dhe e një ngarë. Regulat e lojës, fronti. Fronti. Jënë të respektu frontinën, vetëm në famën që e kanë në ekipë. Jo du të me bua, si të respektu në të bëjmë atë. Jo, bashkë këmë respektu, a di pëse, të unisë për asaj që dy ati njëfë, lutërën e kam shumë miket më shme, Lorën mo, edhe si kusherin, edhe doshi, edhe kështu që të e një fuqin e këtyre. Sa e kam edhe... Po normal. Dekanati. I ka shkon dërsa të pasë. Së problem mërë nëse na e në mësu me hupë. Nuk po ndë gjojnë. Nuk po ndë gjojnë. A të më tojnë me hupë? Gjithë qysh me hupë, jo, a? Po. O të se na... Pashtu edhe i minisht. Veq e qështu kur të bëhem pesimist, mas të ka fundi kur ti marim pik që shu hip një farve të besimi, e dojnë me vitu nuk jau merë. Menja. Menja nuk jau merë. Po ato historija të ratan veq të ishin veq e këqërësha. Dhe i ku e kohatë. O shkullam e kalu të kategoria e parë cilja titullot Music Play. Gjdo kategori ka ka 5 kong. Mu nuk më vyrë me dit emrin e kongës. Mu më vyrë me dit emrin e këngëtarit. Këngëtarit. Aha, këngëtarit. Në rast se jënë dy këngëtarë, më vyrë emrat e dy këngëtarë. Nëse jënë tre, më vyrë tre emra. Në momentin që i thoni dy, e treti nuk e thoni pra pikt umbe. Shkojnë tjetër. I shkojnë ekipës tjetër. Do me thonë regulorën paka shumë pedina. Se për këtë pjesës gongën nuk ka jo e prej ka unë i pari, jo se prej ka unë i pari, se jënë të kalkulum. Cilit prej ka unë i pari, tjetëri nuk dhe ezat. Thonë janë regull me këtë pjesë. Okej. Imi në regull? Kry. U kry. A të shkona me kategorinë Music Play dhe shumë se kush është gongë e parë për sonte pjesë emisionet Big Music Show. A të të shumë? Ajde. Maja. Kush është? Të puta Selime. 5 pik shkojnë për ekipin Power. Yes! Shkodi për u, a u shkodin atë mende. A të ndjerë mëjtë të puta Selime. Pas të vajtuse. Si është, me e për marë pik të para. Në shkës më marë për e të unë. A, për është të jashtë të nasi ka. Të jashtë të gjithë. A ti jemi pik të para, ti jemi të marën, a? Nëse prek edhe njerë, delë të kagashtë. Nëse të bojmë presion, ata hajde kanak nej, më stanin. Se më varët qërë e di, a unë shkanë e se varët me ka një në ekip. Me kom e valionë në ekip. Problemi madhë, a? Se së nga qëllën. Okej, kjo ke kënga e parë dhe 5 pik të parë a shkumë për ekipin Power. Imi këngën e dytë edhe... Nësë që është të njashme për... Edhe për ju edhe për këta këto. Hajde. Fatan. Hajde. Hajde, Fjorë. Fush? Tuna. 5 pik të parë a shkumë për ekipin Power. Vetaj, imur, vet jam dhe 5 pik, vet i vitoj 5 pik. Tash është fillimi. Tash është pak, kusho. Minusën e pona. Tash bunësh me nejt. Po folje. Që, tash është një kong. E këfjellë mërë këtë këtë. Së kom bada. Qa menove ti, nuk është veqë mis, është edhe mis. Te kuptojmë, te dim ku jem. Osh kong nga tret, edhe... A, shet, edhe kje. Oha, që është kësha ka zu, di shka, po s'po ka zu e kur gjo. Të gjona kongën e tret, dhe shumë se cili për ekipë është pak majnë shpejt. Hajde. Hajde. Gitarë. Uta Selimi, qka? Te Uta Selimi, bro! Shumë, e të ka që të Uta Selimi, bro! Komplete. Ja, shumë të kadole, më mësë në dzejtë. Kjo me vjenë që i gashtë të tërë. Të të plakë, jo e keni të rakë. Dë djemë të asë që si kom jashtë. Mësim shumë moqë asaj. Kur të shumë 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 të
Okej. Okay. Jo, jo. Faton. Mos u zi. Si tash? Ja, ta zhu. Okej. Okej. Tash është nga katërt. Hajde. Hajde, hajde, inshallah. Trajnojnë të mia, po që kanë bërë mam sa. Hajde. Çet natë utë. Unë se, frangisht. A e kene najde? Kongën, po, po, këtari mund vërën. Hajde, hajde, hajde. Hajde? Hajde, hajde, ku, hajde. Së pëtë një? Kujtoa. A e kene najde? Unë e vesh kongën, mu i vetit. A e kene najde? Është edhe një mundësi tjetër. Nëse se dini jo, se din këta, nuk ndrojmë. Ja, nuk ndrojmë, veç 5 pik Djegën. Do të thonë se shkojmë për asnjë nuk e kep. Ma mirë, unë jam për... S'bune asus... Se dini kush është. A bedeni kush është? Jo. Jo. O, dyshoni, po nuk është. Kongen, po, po. Nuk është qaqë. Kongen. Jo, jo tjetër e menumna. Apo do njemi... Jo, unë nuk jam e sigurt. Ma mirë për Jekum. Martin Gjens. Nuk e di, nuk e di. Ose thoj se këti na, se kësë sot e ku. Ja, unë së moj. Ja, në regull, nuk e di na. Pedin, pedin, a jeni për mi djekë 5 pik? Djekëm. Êshtë Stroma e. Aha. Që që nuk e Martin Gjens, që që nuk tatë Solting. Që menur. O, as tik nuk shkon as tiju, as të ekipa tjetër. Ashtë dhe me thoi, jeme 10 me 5. Ok. Këtë i nëmëru t'i këtë. Po, që shkjo? Ok. Ok. Pra, Stroma e dhe... Pes t'i kupen. Po, ato që ja kemi dhonë jo. Pasha qatojnë me. Frontit. Pasha qatojnë me. Frontit. Po... O shkon nga e fundit. Kategoris Music Play. Edhe... Ajde. Shni kongë e mirë. Shni kongë e mirë. Duhe jesë Gena Me kon? Ermat Vezimon O po brava loj, Gena dhe Ermat Vezimon Me asë kim tjera për për ekipin kone E të dëgjon ku do që tje është e të varë që do të biri Se nga dhe e të lëdhe vehe Gena pisa në tonë Me zlau Veqë dhe na e prekëm po Po veç von Vdekësa pak Von Von Ato s'kam flet, ata... Ju ka ki pa gjumë. Do me ta në rrugë të, se s'o ka të punën, dishtë. A, po dhe një vindë rrugë! A, po dhe manga. A, po dhe një vindë rrugë! Ka që patë me kategori Music Play, ta shumë shkua me kalu të kategoria e ditë, cilja është kategoria Music Slow. është kategoria Music Slow. Slow, ja, këto... Ja, ja, se po dërëzohën e bre. Ja, ja, ja. Jo, më bërë shfarë në rëzumë, vishaj gore i na të po. A jene, as jene? Jena, gjithë. Gjithë. Që shmit pra. E të gjojna kongën e partë të kategorisë Music Slow edhe shohim se... Një marvesh më kongën. Që të lash? Cila kongë është? Që ja dorën ati. Qështu... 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 Shqip është, shqip. Miro në regula, miro në regula. Kush është? A e përë, që e dure? E papa. Lumi Bi. E në të është DJ Blond... Aja janë ma shoma? Jo, për të së pëmajnë, vishë se jam i trash. Amo janë... Amo kjo kjo është të rekonë. Si jetër me majës Lara Lara. Lara. E, Spanina la, e. Ashtë? Mu pëm vim për fundim është kush? Ashtë. Jesë e kongës. Kështë të dikush tjetër. Ani, okej, një është të pova, kada. Rush, rush. Lui Bia është me të bashkate. Po bashkë në gongë të amë duke të sa të kode. Se leshe të dhe pak. Sa të ka në gongë të bregë. A vete një? Ashtë grupe, apo? A të të me qëllu grupe? Amni në grupe të asë cilit gongëtar? Amni në grupe,
duhet çat do që është komplet do të më ditë. Kjo ka lëshën ta. Ne kam prek ata falënderes. Ata kam prek. Hajde. Blond. Hajde op, lom. Okej. Hajde. Lumi B, Big Papa. Jo, lëri gëlson si bon. Hajde. DJ Blond. Më në mësëm bletë është vetë. Ani a është kështë po vretë me të kalzuna, që është? Pak të në kohë, është. Ej, si me sy, pak si me, o ti... E, këtë e këtë e këtë. Tash me konë... Gjithë që të të që. Jo, në veç për të pres, informata të pres. Që e gjive anë ndi? Kush është? Kush janë këtë? Kush është? Kush? Patën, sëllë e qila, pranua mes në vanë se kje e kje që këmë jo. Pras për më bon inform... Kjos, pak po, Devik Papa. Kjos. Kjos. Tjetër? Vigjot. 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 Vigoni. Vigjot. Vigoni. Gjosht. Edhe? Vigpop. Pes. I fundet. Katër. Kjo së është Vigpop. Në të regullin atë. Vigjot. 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 E dhe emisionin atë. A jo. Ja buka, ja kuloqi. Nisan është. Pes pik shkojnë për juve. Bravo. Vigjot. Vigjot. Adun. Edhe Kjos. A të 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 adun. Bardhë që po mërdora. Bardhë uve. Ah, e çfarë ja treguam fillim, nëse janë 3-3. Dini 2, 20 dini shkoim pikë tek ekipa tjetër. Bie kesh. Ditën e cila ka nge, ditën pak a shumë se kush është, po nuk e patën. Faleminderit. Drejt sakt. Do të thonë mos u mundoni hiç. Mos pak. Mos pak. Olo. 10 pikë kanë. Pas me 10. Nuk janë shumë da. Aja u dhanë me vetë dhe të pikë. Ti tash aje me... Veç pak, ti tash aje me ata me arushën. Unë e me kusht piton. Ka do të qapë një delë zëndë, që ka si shumë. Kam bësë aja, gjithë shumë me ma dhonë emri për shumë të parë kërë kanë. Për një artist se qëllum. Po njo, po njo. Po një artist, po një pikë. Njo, po. Po një pikë bishë. Fal, po një normal. A ti që ka je, ka i te insa u induet ato. Nuk është rastisht, ti me harru. Ti me harru. Po veç të gjithmonë Kosovë, për ka një intervenës të vogël, jënë kry punë të qështë. Të unë s'ka. Oshë konga e dytë e kategorisë slow. Hajde. Oshë qip edhe kjo. Hajde. Po ju të regoj para vrakesht. Mirë, ma si është qip. Snikët! Bis Nikët! Që nuk su! Përëndina u gëzu! E tash e kemi një... është konga 3 e kategorisë Music Slow. Pësëlej që dhe jo në shpijat e ju e një të garu baraz me këta. Të tentu me gjithë se kush është. Konga 3 e kategorisë Music Slow. Hajde! Ja, ja, e prekën. E prekën. 200 dit. 200 dit. Konga është 200 dit? Hajde me të shumë. Wallahi, nuk po thot kërkush që si doke me qikë është. Ja, pedina, pedina. Jo, wallahi, nuk janë ndrova kënga. Qikë kënga është? Është komplet, sikur ajo. Është në gjashme në verzionin slow, po që është ideja për me ahu pak a shonë. Normal, normal. Një artikull, kënga slow. Verzionin slow i për në gjanë, verzionin të qëndit. Ma shumë ofrin akon, veç. Ofrin i kumë, po që... Ofrin Mitrovice dhe... Ske bashkë e sakta.
Jedri Vulja, bro! Jedri Vulja, me të vesh të këtira shkojnë për ekipin Power. E tash është koha me të gju kongën e fundit të kategorisë Music Slow. Është e fundit të kësaj kategoria. Hajde. Kushe kënë? Mumale, fajin, shakabin! Mimoza Shkodra, bro! Mumale, fajin, në mes të një shkoj për ekipin Sloni! Kushe dike? Bravo! 5 pik tjera vazhdojnë për ekipin Vëroni këtë rast! Kategoria slow është kategoria e dytë. Ne kemi arsye me këty. Para se të vazhdojmë kategorinë e tretë, unë kisha pas shef që regjia më ndihmoi pa pikt, pak a shumë se çysh po qëndrojnë ekipet para se më rritë dy kategoritë tjera të pjesës së dytë të emisionit. Hajde, të shohim kush po prin me sa pik. Oh! Ja. Ska dash, janë edhe dy kategori tjera, munëm kejt në të nëshurë rezultate. E se ti kime shku largë, në pejë, pati. A keni nëj deklarat për këtë 15 pikësh? Ne bëjmë një deklarat publike që në nuk ngutmi, po kush qesh i fundit qesh mas mirë. I mirë për deklarata. Shumë, po. Të krymë punë për artiku i kërë. Okej. 15 pik, 30 pik. Ta shkua është për kategorinë e tretë, cila është kategoria e fotografive. Më rapa në monitorin tonë shfaqen disa personazhe publik, mujnë me qenë vendor, mujnë me qenë dërkomtar. Veç ka një kocke vogël, në basë të në tashë mënu me gjithë cili personazh publik është pjesë e misionit. E shumë fotografin e parë edhe e shumë se kush është pjesë e The Big Music Show për sotë. Jo, me! Tërëm! Famën! Famën! Kush? E përmeni pa Frontina për Noizit. O, jo, bre, vallohi, 5 pik shkojnë për ekipin Power! Ma pajtojnë që kërë. Ma anjë se, 3 metrë të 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 në parë. A, njëra. Adrian Gogja edhe Noizi. Një përbarsi e ka se folin dytë Shqipë. Bono Gati, është një personazh. Qfare? Sba ju kalzaj. Hajde. Moshkull. Moshkull. Kush? O, hajde bre. Jo. Kush? Për pundimisht. Nuk jam të ditë, ty jam të i pështjel. E pse, mu të me prit, mu qel, halja fotografia. Jo, bëse... O, vazhdojnë mu qel. Se prakni, preti, qelet. Hajde. Soni Malaj, mësështë. Soni Malaj.
Jo, pra, Rina. Nuk është Sonimale, është Plaka Kreljani dhe 5 pik dhe jënë të ekipi Kroni. Po ja që duhet të limoni. Ej, edhe shumë interesante që të ke
aty veç ballin si plak, djalin e ri. Nuk është. Po, po. Dhe se foto i ka flok që shtu. Vetë në gjithë matë. Tjera foto nuk ka. Bra, ishte Jull Limoni dhe 5 pik të fund të kategorisë të fotografive për fundun të ekipi Power Fall Fatonet. Dy. Dy dhe në ka 5. Dy dhe në ka 5. Ja, këtë shkep. E që tash është... Që tash, nëse më lejoni, është kategoria e fundit. Kategoria me gitare. Është kategoria e fundit e tituluar kategoria me gitare. Me neve janë THC Bendi, dyshja prej Valdrinit edhe Reshatit. Para se me shku me këtë kategori, unë e kështë pasqe prej dyshës, prej Bendit tonë, me dëgju veç një test me po paka shumë se qysh ka me funksionu kjo kategori që starton prej sonte. A jena? Hajde. Që kë pra është formati? Po besoj, a e ditë kushke? Po. Kush? Grupi. Po. Po. A më shkojnë pikt? Jo. A e më se kanëse? A e më thamë pra. A e ditë cilën kongë e performun? Unë jo. Unë e di, unë mes ma e pikër, ej! Shtash po të që këtë vetë si test, kështu veç me ditë kështu. Sosh që më vyën, sosh që më vyën pikt, ose i merë një pikt, ose i hopë një. Gansës rosë. Po veç kështu. Qashtu diqka mes metalikës, gansës rosë, qështu diqka? A e si kërë? Pes pikë shumë për këta. O, jo, vraj, gari, jam të vovre, ka dalë. Ka dalë. A te nuk ashtë kjo në pikë, po? Mirë brësht, mirë brësht, Asim, mirë brësht. E tash e kena për një meri, këthejhëm në realitet, edhe kena kongën e parë për sonte, që dy ekipët garojnë për me gjithë, se kush është edhe mi marë 5 pikës. E dina kush është? Tërën! Ata s'kanë shansë me parë, që të senë? Unë për bashkëpunoj me këta të mitë. Shkojmë! Edina? Hajde! Hitër të elitës 5. Elita 5. Të e gjithë kushe edhe këto, a të fillu akordet e para. Pasha zotin, po. Pasha zotin. Ashtë elita 5. 5 pik e para të kategorisë gitarës shkojmë për ekipin. Froni. U gudha që të gudha. Ta këmë lujtë. Ja, pas më shumë. Kështë të gudhë të përra. Veshme me janë drillë pak zemrën. Jua më thashë më shumë. Muni me dorë të rokit. Muni, e se kam meritu, dorën zemrën kam meritu. Sen se kam meritu ata që e kanë gjithë, që e kam meritu këta, që e kam po kongën. Perfekt. Bravo. Tash, abedin kënë kena. Abedin kënë kena. Tërëm! Konga e dytë! Ka darë bëse? A kur dhe që shpje, pa e qaj... Në kesh të full. Halion nuk e kryva qa deshë ta me thonë bë. Se për për ma nalëni. A ba me fëllë! A ba me fëllë! A janë nisi, dhe akordët. Ka dalë dhe se kem du marë. Është konga e dytë e kategorisë gitarës. Edhe shumë se cili për ekipeve po të regot pak ma i shpejt të kësa bendion THC do të performoj kangën. Ata sytë e te Ku me ty i kujtoj Ka diçka, ka diçka ti lehem Sytë e tu, krejva drejtu Rana Bendi, ata sy e dhe 5 pik për ekipin Froni. Bravo! Tendeja një prej bendeve në shtamën me të unë lirë shumë matë mirë që ka posë në herë Shqiptaria, sa e përket muzikës, po që e ka ndërprej karierën me
solistin e tyre, tash ka ndryshu solist dhe janë rikthy prap, po që sonte kjo këngu performu prej dy shëston në Rëshatit dhe Valdrinit. Kemi këngën e tërit, edhe është, besoj këngë që e din të gjithë, apo jo? Pedim. Të shuhim tash, kush për buhet ma i shpejt? Edhe kush për marrë 5 tik tjera për këngën e tërit? Kush? Është Eleonora Jakupi me këngën A vritet pa fajësia. Farfaju ka drenuza! Ja, këta për gjelëzojnë ka pak. Këta për gjelëzojnë ka pak. Leonora Jakupi, A vritet pa fajësia dhe 5 pik të kësaj kanë nga shkojnë për ekipin Power. E tash, e kena një tjetër kanë. Masin kash. Vesh. Qa preveç, vishtu anë ku je? Alo, për shtypa, e pa që më në stafaj. Akordit. Po su gotni me. O, na pedina. Shërë tash, nga një. Qaj që e shtyp, momentin që të shtyp njone për ekipeve ju. Po, trake. Shkojna me kongën e 4 të dëshojmë se kush është e kush për ekipeve për merë këto 5 pik. Paresha! Kush e kënon? Paresha, Nezhmi e Pagarusha. Nezhmi e Pagarusha, pro të 5 pik të Paresha shkuj për ekipin Power! Qa vonë e fatën? Kam rritë shtati... Vesh ma këllon nalë, të nëse jam femen. Nuk kam rritë e përë. Në këto male... Bashk me qinë gjatë edhe dele Me bariu në zabele Pas ku më bonë... Pas jam, kështë që fatunë jam krenar. Fatunë jam krenar! Shpondër të nga bonë, këtër të. Duken 5 pikt e Nezhmi e Pagarushës dhe Bareshës. E tash është koha për kongën e fundit të kategorisë së gitarës, e kongën e fundit një ashtu të kretë emisionit, e ma sona ta një këthejmë prapë. Fatunë. Pedim? Po, alim! Pa, ti! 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 O i gëzum, o njëm, ngam, ngam, qëre, kur të nëllët? Aja ke tregu regullin që përta shtypë përna? Aja ke tregu regullin kër e shtypë dikush? Prejt me shpak, nuk bën, normal që s'bën së shdhëlez, halja, aja, kur të nëllët? Kur të nëllët? Kur të nëllët? Kush është? Preke? E bukura në këtë botë. Që, preke dhe ashtë ti preke? Bote sa e të lëkot. A pëshë që s'ka mu? Dzën, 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 sa dush. Kush është? Kush është? Një edhe tu. Që t'jelo kësaj se. Hajde. TNT 200! Njerës jo papak Njerë moj Kur me la Ishin dite plotet mi Ishin dite mot Dukën shumë Zama më dijej Si qiri Ah, bravo, bre Ju knovë, zamra ju knovë Njerë bukura në këtë bot
empty soldiers like a gold. The shield is my bag. Uno in mieri si amara. Që patim me Tarantino me 200 ditë dhe me krejt kontë dhe kategoritë emisionit. Ku arshëm e një mu regjia për me posë se që shëndrojë rezultatit dhe cili është ekipi fitus për mbrojën e sotme e ne do të takohemi për sëri me ekipin fitus. Tërëm! Hajde! Këta duhen me zveti, për qafën, gjelozohen, atë nej, për fitusin. Ku është që bendi unë të cëm me performu një kongë që kanë gjithë këta sonte? E, unë ju them, natën e mirë dhe mirë në beshë, dheri asë ashme. Po, mos harroni, që ndërën e misionë dhe të janë kësohës, e dheri afer, edhe shumë mirë. Pysin ato pysin, si ku nuk e di Kushtoj Kosovarë, pëse në Kosovë nuk ri Pysin ato pysin, si ku nuk e di Kushtoj Kosovarë, pëse në Kosovë nuk ri E detit po të shkoj, jetë si ditë e natë Pysin vajtë e detit, nuk me dëre hatë Pysin ata pysin, si ku nuk e di Kushtoj në qinakë, pse në që nuk ri Pysin ata pysin, si ku nuk e di Kushtoj në qinakë, pse në që nuk ri Sharri thotën qitën, leci ditë e natë Në pysin zështë e malit, nuk me lëre hatë Në pysin ata pysin, si ku nuk e di Kush kërin të to varë, pysen të to nuk ri Në pysin ata pysin, si ku nuk e di Kush kërin të to varë, pysen preshev nuk ri Të shkoj, jetë si ditë e natë Pysin zështë e malit, nuk më dëre hatë Pysin ata pysin, si ku nuk e din Kushtojnë të shëvarë, pëse më preshev nuk rinë Pysin ata pysin, si ku nuk e din Kushtojnë të shëvarë, pëse më preshev nuk rinë Frangia, baby, que elegancia Perfume Chanel Dior, baby, que fragancia Está rica, delicious You look scrumptious I just wanna be inside